shumica e rasteve të rezistencës së insulinës nuk jep simptomat të qarta. Simptomat mund të jenë me tharje goje, mund të jenë me një dhjamosje në pjesën e barkut. Është edhe simptoma më kryesore që pas ushqimit ne kemi një ndjesi lodhje, sikur përgjumemi, sikur kemi atë ndjesinë e përgjumjes. Dhe duhet kujdes personat që në brezin e tyre familjar kanë rrezik për sëmundje dhe kanë vdekje në mosha të reja nga sëmundjet kardiovaskulare, duhet kontrollohet homocisteina dhe hemoglobina e glukozuar. Çfarë është tjetër rezistenca e insulinës? Do prekim pak në nivel qelizor. Receptorët e insulinës zakonisht janë disa receptorë që quhen tirozin kinaza dhe kur sekretohet insulin, këto receptorë bëhen të pandijshëm. Bëhen të pandijshëm përkundrejt insulinës e cila prodhohet dhe receptorët e insulinës funksionojnë në mënyrë indirekte nga disa minerale. Ato duan krom dhe magnezium dhe kromi përmirëson ndjeshmërinë e receptorit të insulinës, minerali kromit, që minerali kromit ku gjendet. Pra, po ndalimi dhe po prekim ato hallkat që e reduktojnë rezistencën e insulinës ose përmirësojnë sinjalin qelizor, përmirësojnë ndjeshmërinë e receptorit të insulinës, që quhet ndryshe edhe një tirozin kinaz, sepse fosfolirohet në tirozin dhe më pas aktivizohet pjesa oksidimit të glukozës deri në glikolizan aerobike dhe deri në prodhimin e ATP-s. Kromi ku ndodhet që përmirëson këtë inflamacion të heshtur apo këtë mos përgjigje apo këtë përgjigje të heshtur që bën qeliza, sepse është e inflamuar, ka toksina, ka grumbullim të substancave, të alkoolit, është e papastër, ka një inflamacion të heshtur. Ne këto i gjejmë kromin, mineralin e kromit që përmirëson dhe simptomat e këtij problemi. Tek farat e kungullit, i gjejmë tek brokoli, tek gjethet e ullirit, tek molla. Këto ka nivele të larta mineralin e kromit, ku doza e përshtatshme është nga 100 deri në 250 mikrogram. Kromi ndikon në mënyrë indirekte tek ndjeshmëria e receptorëve të insulinës. Pra kur sekretohet insulina sekretohet që glukoza të futet me anë të disa transportierëve sekondar ose transportierëve të difuzionit të lehtësuar, që janë tek muskujt, që janë tek truri, që janë tek veshkat, që janë në zemër, që janë kudo. Dhe këto quhen GLUT1, GLUT2, GLUT3, GLUT4, ku GLUT1 është te qelizat gliale, është tek eritrocitet, GLUT3 është tek neuronet, GLUT4 është te pjesa e receptorëve apikal tek muskujt. Dhe kur ne marrim krom, atëherë përmirësohet përgjigja ose përmirësohet ky sinjal qelizor, përmirësohet ky sinjal elektrik, përmirësohet kjo ndjeshmëri e receptorit të insulinës. Pra insulina vjen këtu dhe kapet pas receptorëve të insulinës dhe fosfolirohen në tirozin. Dhe sipërfaqja nuk krijon një inflamacion që të aktivizoj proteina të tjera, kaskadat, që të aktivizoj disa interleukina, disa kemokina, të aktivizoj rrugën nuklear faktor KB, të aktivizoj disa ciklina dhe bëhet e shëndetshme. Prandaj kromi ku ndodhet tek farat e kungullit, ndodhet tek hudhra, ndodhet tek molla, ndodhet tek gjethet e ullirit, ndodhet tek bishtajat, ndodhet tek vaji i ullirit, ndodhet me shumicë tek brokoli, që brokoli ka substanca antikancerogjene. Brokoli ka substanca antiinflamatore, brokoli përmirëson ndjeshëm dhe rezistencën e insulinës. Çfarë përmban? Përmban indol 3-karbinol, përmban dimetilmetan, përmban glikozinolate, dimetilmetani dhe indol 3-karbinoli përmirësojnë përgjigjen ose përmirësojnë amplifikimin qelizor dhe orkestrimin qelizor, që realizohen nga disa proteina efektore, guanozin trifosfati, ku pas ajo aktivizon dhe një protein dytësore, e cila quhet adenilciklaza, ku adenilciklaza bën të mundur dhe prodhimin e mesazherit sekondar dytësor elektrik që quhet adenozin monofosfat cikliku. Pra brokoli është i shëndetshëm në ushqimin e njerëzve që kanë rezistencë të insulinës dhe përmban lëndë ose komponente bioaktiv që ulin inflamacionin, sepse përmban indol 3-karbinol, dimetilmetan, izothiocyanate, glikozinolate dhe indole të përgjithshme.
Farat e kungullit i kemi përdorur dhe i kemi përmendur në disa emisione ku konsumimi një lugë gjelle është tepër i shëndetshëm dhe ato përmbajnë disa lëndë aty që ne i kemi përmendur, duke nisur që nga heksana, kukurbitakinat, kukurbitinat, taksifolinat. Taksifolinat janë përsëri komponent antioksidativ që reduktojnë inflamacionin dhe aktivizojnë një proces ose një gen aty i cili quhet faktori nuklear eritroid, që ky zgjon genet mbrojtëse të qelizës. Pra farat e kungullit, brokoli janë të shëndetshëm deri tani për të përmirësuar rezistencën e insulinës. Tani do të prekim dhe një ushqim tjetër i cili janë gjethet e ullirit, ose dhe konsumimi i vajit të ullirit. Gjethet e ullirit përmbajnë lëndë, këto janë edhe me PubMed, sipas referencave shkencore: tirozol, hidroksitirozol, oleureopein aglikon 2-aldehid dhe një acid i cili quhet elanolik acid, ligostrozid aglikon. Elanolik acidi, oleokantalet, oleureopeinat, tirozolët, hidroksitirozolet, hidroksiacetilentirozolët përmirësojnë rrugët inflamatore dhe i stabilizojnë. Ligstrozid aglikonet janë komponent bioaktiv që më së shumti ndodhen tek gjethet e ullirit dhe ato përmirësojnë, sepse kanë komponent bioaktiv, përgjigjen ose prodhimin e insulinës. Nuk ngrihet insulina në nivele të larta, nuk e lejojnë që të ngrihet nivele të larta, por e mbajnë në një nivel të stabilizuar. Dhe ato quhen ligstrozid aglikonet. Tjetër, këtë e bëjnë dhe disa lëndë të cilat quhen sekoiridoid. Sekoiridoidet, sepse janë komponent bioaktiv të rrallë tek vaji i ullirit edhe tek gjethet e pemës së ullirit, dhe në referenca shkencore bazohemi këtu, përmbajnë oleureopeinat, dekarboksil metil oleureopein aglikon 2-aldehidet, të cilat dhe këto modulojnë prodhimin ose forcojnë receptorët e insulinës, forcojnë dhe ato të cilët quhen transportirët e glukozës që qëndrojnë në sipërfaqen apikale të qelizave. Forcojnë dhe një SGLT1 e cila ndodhet tek enterocitet, ku përthithin glukozë. Ato quhen transportuesit sekondar, të cilët janë të varura nga natriumi dhe që qëndrojnë në sipërfaqen apikale. Por me kujdes, nëse keni diabet të tipit 1, çajin e gjethteve të ullirit nuk mund ta përdorni sipas mendjes tuaj, pa u konsultuar me mjekun që u ndjek, sepse mund të shkaktoj luhatje të theksuara të nivelit të sheqerit në gjak. Kujdes, çajin e gjethteve të ullirit mund ta përdorin pa problem 1 filxhan deri në 2 filxhan në ditë personat të cilët kanë një dhiamosje të mëlçisë, që kanë këto simptomat e rezistencës së insulinës, që kanë një dhiamosje ose që kanë dhe probleme me lëvizjen, pra bëjnë një jetë sedentare, ushqimet i kanë thatat dhe të procesuara. Tjetër, çfarë përmban tjetër? Përmbante elanolik acid. Gjethet e ullirit edhe vaji i ullirit, siç edhe dihen në kulturën tonë, dhe përbëjnë një ndër faktorët apo një ndër ushqimet, produktet ushqimore më antiinflamatore në mesdhe. Pra në Greqi, në vendin tonë, dhe janë ushqime shumë të shëndetshme. Vaji i ullirit përmban edhe vendin e parë si një ndër ushqimet që përmban dhe acide yndyrore të shëndetshme, ul inflamacionin, ul glikacionin, ul pjesën e problematikave ose rregullon komunikimin e receptorëve të insulinës me insulinën. Ja, është i shëndetshëm, por te personat që kanë diabet të tipit 1 nuk mund ta përdorin pa konsultimin e mjekut, sepse bëndet mundur një luhatje të glicemisë. Kush është tjetër? Është kanella. Kanella Ceylon, sepse janë 2 lloje të kanellës, dhe ne do të përmendim kanellën Ceylon. Kanella Ceylon përmbante izotiocianate, fenilpropanoid, cinamilacetate. Cinamilacetatet, izotiocianatet janë komponent bioaktiv që reduktojnë inflamacionin dhe që përmirësojnë rezistencën e insulinës, aktivizon AMPK-n, disa protein kinaza dhe stabilizon receptorin e interleukinës, që këto
Me fjalë të tjera, do të thotë që stabilizojnë në trupa të zjarin që ne kemi ndezur. Cinamil acetatet janë lëndë antiinflamatorë, hidroksimetil kalconet ndodhen përsëri te kanella dhe duhet të jetë kanell Ceylon. Kanella Ceylon ka në nivele më të pakta kumarin. Këtë dëgjojeni pak me kujdes. Janë dy kanella. Unë e kam fjalën për kanellën Ceylon. Kanella Ceylon ka më pak kumarin dhe niveli pakët i kumarinës nuk dëmton mëlçin.